shkruaj në një art. Edhe kur bëshin që po mbes këtu alo alo. Ju lutem, ju lutem. Gazmen, faleminderit. Vetëm 5 minuta. Alo. Për momentin gramoze, edhe komentin më të mirë ndonjëherë. E keni në Viber regjia. Alo. Alo, përshëndetje. Kush telefonon? Arnisa Krasniqi. Faleminderit shumë Krasniqi. Alo. Alo. Kush telefonon? Kush telefonon? Anik Berisha. Faleminderit shumë. Berisha. O Anik Berisha i di. Alo. Alo. Tash Berisht po i lojnë me fol vetëm brezat e rrenjë. Se të regu që na jemi Tuar. Alo. Përshëndetje. Cilë është mbiemri më i popularizum në Kosovë, zotri? Krasniqi edhe bashkëshortën e kom Berisha. E tash një moment, që shë kemë bjemrin ti? Për dytë. Për dytë, jo, vetëm njone, vetëm njone. Letësir gruja për dë vetën. Ani, okej, hajde. Ti vasë që gruja kontë me një kucë. Krasniqë, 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 krasniqë. Se nga thotë kur ka thonë cima humoriste qysh turke krasniqë. Iki me telefonatën tjetër, edhe 20 telefonata do i marrë dhe në fund të emisionit. Për ndryshe, në moment mundem e ndryshua dhe qëndrimin për 20 telefonata, sepse kemi shumë edhe po munduam i kuptu edhe regjin që është bloku. Është bloku. Po, është alo. Bloku. Alo. Alo, kush telefonon? Arnisa Krasniqi. Faleminderit shumë Krasniqi. Në plus 3-3-4-3-10-10-0-1 ju lutem, jo në WhatsApp, vetëm në Viber. Por këtë ju që së mundin me Marlinin, ikni në YouTube, ikni polin e hapur, poli hapur, me 4 mbiemra. Bleon Argnesa e këshi marrë në 2 mbiemrat nga burre? Po. Shpejt? Po, po? Po, po, unë jam për po. Për ndryshe kemi 53 telefonata. Edhe 20 telefonata të ardhe në fund të emisionet. Po. Unë e kom dëgju edhe një intervist, nuk e di kush e ka thonë, faktikisht një nga disa gazetare në Shqipëri apo moderatore, nuk e di kush ka qenë, po që ka thonë që është rëndësishme të i përshtatet fëmijës mbiemri. me lëndësit... Tash nuk e di, është ka qenë pak e çuditshme kështu si. Domethënë ajo po kërkon që edhe fëmia me pas mbiemrin e saj, a duhet më ju përshtat mbiemri fëmisë? Është e rëndësishme më ju përshtat mbiemri. Pra, kur të lidhet me një person, duhet një herë më ia kthyr mbiemrin, që në të ardhmen më ia përshtat fëmisë vet. Kuku jo, s'u gëzuar ti kur po shoh. Domethënë që është sa larg, ej. Këta si larg. E di që ki vëlla, kështu që d. Propozoj me ndrum mbiemrin. Alo, e mor telefonatën sepse alo. Përshëndetje. Përshëndetje, kush telefonon? Valentina Beqiraj. Mendova që e ke miku, miku. Se mike. Beqiraj e ke mbjerë, nuk e ke Berisha. A, okej, Valentina Beqiraj Goshe. Qenka. Alo. Okej. Amer Krasniqi. Amer për Krasniqi, faleminderit shumë. E marrëm telefonatën tjetër. Vjen Krasniqi. Faleminderit shumë. Berisht shumë. Brani fantastik, faleminderit. E zbutët i natin, Berisht. Po e zgat ka shumë i natin, Berishtve. Alo, fal me mua. Alo, vetëm 5 minuta. Që shkanë qef regjia me më po të kësy. Po moni mo, bëllni mo. Alo, alo. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, kush telefonon? Shaip Goshi. Faleminderit shumë Shaip, ikime tjetrën, alo. Goshi. Elmeranda thot, unë jam Krasniqe në YouTube. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje, kush telefonon? Anër Zhdrela. Po të regom në bjemren. Të në është më popularizon. O, jo, më falë, Berisha. Do të të mbjamrin. Po, sepse Zhdrela një grua në atire më herët me mbjamrin Zhdrela, që tha, jam fes Berisha, po jam artu tek Zhdrela. Po, besojnë atë që është i një.
Po besoj që janë mobilizuar gjithë familja për me thirr. E mam telefonatën tjetër, alo. Me votu për Beresht. Po të bën. Alo, kush telefonon? Midin e Krasniqi. Krasniqi. Faleminderit shumë, i kime tjetrën, alo. Unë e di që mbi emri i secili do nga ne na duket më i bukur. Kështu që mos reagoni kështu kaq shkëç në komente, po lexoj pak a shumë, kështu që bleu pas pak do i lexoj ato komente. A ka edhe për këtë, për këtë tim, po kemi komente okay. Sigurisht, sepse edhe mua mbi emri më duket më i mirë, po nuk është. Kështu që alo. Alo. Tregom emrin dhe mbi emrin. Armina Berisha. Faleminderit shumë, përndryshe pyetjen e kemi parashtruar aq bukur edhe aq mirë, që nuk është se pyesim se cili është më i bukur edhe më i mirë. Cili është më i popullarizuar në Kosovë? Dhe ju e dini pak a shumë se kush mundet me qenë. Sigurisht nuk është as Saliu, as Dallavera, as Abdigjiku, as Hashane, as njëri këtu nga ne. Kështu që ju lutem, cili është më i popularizuar në Kosovë? Alo. Alo. Kush telefonon? Dona Krasniqi. Faleminderit shumë. Sa bukur duker okay. Sot Leona, më e mira je. A den qysh jemi? E kemi një koment. Faleminderit. Kemi shumë komente të mira me gjithë atë. Po Arnesa? Për gasht 20. Për Krasni 17, Berisha 17, Shola 6. Nuk e di, po që bravo, ditna goshe. Me ta Shola. Po që ditna me Sholën. Goshi po më pëlqen që është mobilizu kështu.